车的船，查图克米那波米的故事会撒丢分，vërzit e shka bota e një mja. A që tu ku këtë tukmu se misha muzikë në për studiu tjera të allakot, thash me si një lojme. Leonardi, Edi, Visari, Saranda, Majlinda dhe une. Petriti, Petriti, grupi Gjeriko, Gjeriko. Petrit. Hadë më lojmë mirë se jetë, vini Leonardi, Visari, do mja bu vend në vjetë, do më najnë komë. Bravo, bravo, bravo. Që që kjo Petriti, telefonin e ka marrë me veti. I Gjeriks, o i Gjerik. Edhe jere në kalume shumë kjo bo Sajgi. Pa, unë e gjatë bojë Sajgi mërë burë. Publik shka bo mërë, ju mërë gjumja shka bo. Kolegji, o, që faremni. Hej mërë Prishtin, mirë se vini.
Të thoj që kja kongë është sapo ka dalë, apo? Sapo ka dalë. Para një muje. Para një muje. Klikimet të ndryshme, a ka marrë? Po, mirë. Apo? Së kesh. Që shu shku në YouTube, se këtë kongërt i mosin me... Me... Nuk jena si reperat, po mirë, bërës o zërës. A s'po mëni mështu me reperat, ha? Ja, s'ka shonë. Mirë, ja ki bo. Petrejt, dojmë me shetit sonte, i kemi bukur do kong në dispozicion, që i keni përgatit. Për shetisim edhe me do fotografi. A di shka që të mani thoni njëherë me njëherë? Thoni në ti se din, normal. Jo. Ja artist. Lezo vetë se ti din me lezu. Njerëzit janë kryuar për të dashur. Gjërat janë kryuar për të shfridzuar. Arsyeja pse bota është në kaos, është se gjërat po duhen e njerëzit po shfridzohen. Urdo! Komenti. Shumë e fellë bë kjo. Ani, ti din më në tu. Urdo! Arsyeja sepse bota është në kaos, është se gjërat po duhen e njerëzit po shfridzohen. Dhe me, gjësendet pi dojmë, pi dashurojmë. Do me thonë, po jetojmë në epokën e materializmit, në shëqërit konsumuse. Po? Dhe me thonë, ku ma te për vlerësu, që më bësë saj, që ashtu dësha për shkru në komentë, që ashtu paka shumë po mula me komentu. Dhe me thonë, që ma te për jemi të lidhën me gjona materiale, se sa me gjona shpirtërore paka shumë, nëse mu i me thonë. Me qenë se... Qështë e kështë e përmirësu të këtë gjendje në Kosovë, që nga ma shumë i dojmë... Në Kosovë? A po thu që se këtu po thotë në botë, në përgjësi po... A ta është në Kosovë, nga mështja bojmë dërti në botës, bota e ka punë super. Bota po zënë e busqesh me ne, shka përmarojmë na. Po, pa e sani kërësori, qërë plesë të kanë pasë një fjallë për të mjetë të ne, kanë thonë me pasë Merhamet. Po, për dikon që go, i pa Merhamet i shkonë. Qashtu, paka shumë në në qasë i shëshni e gati e në shëndru, nuk muna me thonë që s'ka, normal, mështë kishë pas në kështë shafit toka, po, si do qoftë, ka një kështu, një pjesë e madhe e Merhametit në ka hupë. Në ka hupë sa bukër, thëtaj plakën në spotin e ju, asë nuk din, shka, gjoj, nësë a i folë për armikun. Ajo është me një rast tjetër, është në gjatë luftës, do me thonë, e ki fjallin për konga jonë, pjesën ku fletë aj plaku në vërëm. Êshtë, do më thonë, është e marrën për një filmi dokumentar i cili quëtë The Valley, dhe në atë moment ata janë të i vërëzë dësa antarë të familjes si duket, dhe në atë moment aj e jepat... Tipike shqiptare. Po, do më thonë, qatë deklarën, që aj se din shka është gjoja... Bravo për plakun edhe bravo për krejtë rethin e ti, është kërkun, te për bukur kërkuna. Shumë bukur, shumë fuqishë. Rinia, a do një Gjeriko na, ju pëlqen Gjeriko? Po ajo? Po! O, dhe si të lëftë, mo! Pë, a jë! Pë, me ë, o, me dy pika. Konga, du po thonë, ndërë thyra, po? Ndërë prejrë. Ndërë prejrë, se ma zbolë kina ma folë, të aty në bulevard, ndërë së thyrë, bulevard of broken dream, ti e din të rëshishtin, fort mirë se... Po, ashtu doktoru për arkitekturën e të rëshim, ma vonë dojmë u këthy. A qëkojmë edhe të një thonje, mas nej, kjo ma qitë një foto. Pra, bëja këthejmë të konga ju. Njëri i menëshur një këpën gjithmonë vetë gabimet, a i jepë mundësi edhe tjerve. Që është qili, ka thonë. Po, sidomos është qili, një pragmatist deri në pikë të punët, a ju ka thonë mundësi edhe tjerve me bu gabime. Dhe më thonë një i meqëm nuk bëjë, po i jepë mundësi edhe tjerve. Pi kuptojmë ta sa bukërë, se na kena qenë me gabu vetë sot muhim, mas ne mi shti shokt me gabu mirë, që mi lodhë mirë. Një fotografi tash ko me të ndru. Kena mi madhështu emisionin me një fotografi. Kë është... Dëmi ndërru, është një antari grupit të... është Suki kemi njoft, e kemi thirë, Suad Jamini, i ndjeri basisti i bendit Gjeriko, i cili ndroj jetë në qërshor dë vitit të kalumë. Kjo është një fotografi e marrën prej njënës prej koncerteve tona si pas gjitha gjosave në Dokufest në Prizren. Është dikur vitit 2013. Për ndryshe për marrën edhe majicën e grupit Tull, cilin aje ka doshtë shumë,
edhe faktikisht ai grup është një për elementeve që na ka lidh muhabetin mu me Sukin fillimisht. Do më thoni, kemi lujt kong të të në, edhe pësa i ma tepër i ka ditu në ma shumë kombinë. Cilin e ka pas për shpirt? Prej kongve të tullave. Po? Kisha me thonë Wings of Marie, 10,000 Days. Ja, dhe në tashti sonë të shtut pa pragatit, pa kërgjo, në shenderimi, respekti, se di që këshit dashtë edhe si njëri shumë, po dhe si antar bendi. Unë e thola për to veç si, do më thonë, si antari bendit, mirë po aj ka qenë shumë ma tepër sa aqë. Ato këmë posë bashkë si vlo. Jo si vlo, po vlo. Dhe muna më thonë që ka qenë një për shukëve ma të ngush tjetës teme, kështu që humbja ati u konë shumë humbja malë për mu personalisht, për familjen teme, për gjithë antarë të bendit. Do më thonë, është një gjore që kemi përjetu shumë randë. Leonard, a bo mirë që e kujtu më shokën e jujtë? Se në kësi loj emisione, zakonisht, ne kemi të gëzushme, po i apim edhe ka njerë madhështi me a kalon, a ka dikon familjes, Suki? Po, qysho, i ka të shoqen, a idën edhe dy djentë, Omarin edhe Merisin. Qa me thonë, patë këtësi, tragedi, mirë po... A ka dashtë muziken? Suki. Po dhe, a ka dashtë shumë? Shumë. A një tashti kimi në ru, Sukin dhe kretë. Kretë shikus me një kongë që fare ka dashtaj. A ki bëllë kabëllë që atë, atë shkojmë... Po, jo që përmarë akustikën, pra. Bani sa gitarë ja bo këto. Hajde për t'i kujtojmë kolegë të vetë. Është një konga quët Natë e Gotë. Tekstin e ka shkru një shoki joni, Faredin Shehu, i cili me cilin faktikisht jemi të bashkëpunu që një kohë gjatë në një projekt tonin. Për ndrysh është një kongë të cilin Sukja ka posë shumë qef dhe me nëzëspërt ke me kohën pjesës ojë me inqizu kongën. Kështu që po këndoj Natë e Gotë. Okej, deri ka. Petrit, a bërë me të ndërhys, ka gele, bashkë në emocionin matë madhë. A nëzë du të me të një mua dhe me nej Tara Buka me dishka. A është ka konga ju i? Po. Po mundët, Gjemili. Gjemili? Mujtë me na përcë. Vashdo ti, vashdo hajtë hinë dhe jemë. Falë që bashkë që aty, po naturaliteti ka për parësi. Okej. Edhe fillojmë edhe njerë, po pishtë. Po më rëpë, se në shpitone je, bënë qka dush. I prej ka pak, po... Okej, po filloj edhe një. Zotia mo ku këmbe
A nuk ma he këti këtë cikle Në të gotë mu është kam pre Yllë e hanë ku këtre Anja, veç të që bilë. Gabova që të thasha? Ja, s'kum gabu, po... Okej, po që është, e në emocionet vërtet, alo. A ki femen me qyqe, të hotojnë bërë. Se, si të thash, femen, janisi me kesh. Djemë, nëse më shoni, të në kena hup shok, edhe në kem pashtë shok, edhe kretë orkestra jonë. Do të më boj fort? A... Së për animoni, ju hish, jo, jo. Unë jam edhe më e nishëm se këta. Ma e që të gitarën. Jericho është grup i njohur edhe... Gjemil, mund është më najtë... Qa, të që reja e bërzita? Qa? Rej që atë e Gjemil... Nuk të bëzën vëndë të qeshë të që... A ta bibi pije që të lëshkë... Jo se ndijet, e. Ha, ndijet? Ama një foto që Jericho kanë marë pjesë, pak kush e din, sepse këtu mediat nuk i apin shumë me kështu të përparësi, ose asi. Në Montry, për shemëll, festivali i jazz muzikës, botërorë kanë qenë edhe Jericho. Që që ta djemë? Po. Hadje Petrit, ka dalë dole, bëna mua betë, ka pak, qka ka lutë, qysh ka lutë atje? Në Montry? Montry. Në Zicër. Super. Me pak fjallë është një pej festivalëve më të mdoja në butë. Kemi marë pjesë në që po shkërmën aty, në korrekt të vitit 2010. 12, a? Sa përshojmë? Po. Kjo është një certifikat që ka në lëshu, me cilën e dëshmojnë që Jericho ka performu në festivalin e 46 me rath të Montry Jazz Festival. Edhe është që janë në shkrumë prej themelusit. Për ndryshe, një për eksperiencave tona ma interesante dhe kuptuat një për koncerteve me cilë na definitivisht në burëme mas shumë ti, me qenë se është festival shumë me renome, skalion kush pa lujtë aty prej cepelinave dheri të Radiohead sot për shambull, kështu që me konë edhe na pjesë ati festivalit definitivisht ka qenë privilegjë. Po, sigurisht po. Në festival kanë qenë dika rrëth 40 skena, 3 për cilave kanë qenë të mdoja. Ne kemi lujtë në këtë stage-in Music in the Park, që po shkrujnë. Edhe ka qenë si pjesë e lobimit të shtetit të Kosovës. Do më thonë, kjo ka qenë, na kemi qenë të përkronë prej Ministrisë e Kulturës, kemi performu bashkë edhe grupe tjera kanë qenë, ka qenë edhe grupi Oda. Okej, a ka pas grupe tjera shqiptare? Edhe... Po mënojnë në dërvite? Jo, veçatë? Në Montry? Po? Jo, me sa dihune jo, nuk ka pas. Me sa kom informatë. Shka ju kalonë për Shtipi për shemën që keni qenë bashkë joshë, që keni qenë jo, ose kushdo që keni shkupi Kosovës, a stili, më siguri? Arsuja pëse në kanë thirë. Po, pëse bashkë juve, pëse së më kanë thirë mu? Paj, nuk e di, vëllë, në drejtë me thonë, asë njëherë nuk e kemi bisedu cilat kanë qenë shkoqet, veç që e dim që masë që është kry koncerti, kemi marë mirë njohje prej, do me thonë, prej menagjerave, ose nëse mujë me thonë, ose prej udhëhecve të festivalit që janë nda të knashëm. Në kanë thonë që kanë qenë pak me skepticizëm, do me thonë... Kur ju kanë ftu, apo? Po, janë tutë se a thu qysh kemi me performu live,
Dhe mirë po na kanë ndjek me shumë kuriozitet deri në fund edhe përfundimisht që ndosh shumë shkëndrëshën edhe ata edhe na. Kur i dëgjoj këngët këtu në dyshysh më duket si ajo shqiptaria pranimash shëndrojm lashtësia. Hajtë a shikët që të saje, hajtë a shikët pak, konga a shikët. A bon që ashtu, a bon? Ajde, s'ka këtu apja bojmë, një grupi famshëm. A hej! Gjëbil me së përzit, lu e shkët atë. Po, vla. Dhe që kemi një... Ha, qëfar problemi? Kemi një problem që kemi gitarët në akord tjetër. Që që du nga me dalë si du shme dalë atje. A një këta, Tom Linenion, nësa mund është me qëtë gitarë? Jo, me qëta jo. Shfa gitarë, vla, ku ka kja përshka, kja? Përshka, a mund është mira fyllit me qëtë gitarë? Jo. Ku shë fruni ma këtë gitarë? A, të drejtë. Qërë, masi emisioni murë kësi kohë e na skena qef mi aprish naturalitetit, bën shkatë dush. Kërësoja kë, me gjithë shokët e vetë, smujtën mi këllu kongën, që është emocioni vërtet. Kur dush këthëu të konga shokit, se Gjemilin tonë këtë kamion bëdi ova se thërëm, vazhdo boshka dush. Okej, po përvojmë... A përvojmë që shtu emisionin, ha? Freestyle, hëtë për boshka dush. Po të ndëtë edhe njerë mi këllu kongën në të gotë, më smusha dhe herën e dytë, më së mështë të bunë se... Hubo? Sëm pjadal. Hajde! Hajde! Edhe sëmë drosh në gafle, kush është taj që mjep gajre, Zoti jem o ku këmbe, a nuk ma hek ti këtë cikle. Natë e gotë mu është kampre, yle honë ku këtre, Zoti jem o ku këmbe, a nuk ma këtë ti këtë cikle. Mos o pëmët prej mshirës të, a bërdarin të dëllë, a harove madhmin të, a fër të jetë këshëndrë. Na, na, na. Oh.
Petre Çakaciu, Xhemel Xhini, për Sukin. Xhemel që atje në banë ke ki Arbenin e Theun e kretë shok, lejtë që tu se bukër përrejnë viç kariken merë e lejtë që tu. Edhe qokolatë. Qa ke fillë me hongër? Kjo me lovë dhe qokolatë. Petre Tama, që tu, dilë që atje në bendë, unë për kënësh bëni shkado një kloni publik për Gjeriko. Albanian, që ke kongë quëtë Albanian? Rhapsody. Rhapsody, oh my god, urna. Po, që shkujtut, jo. Ama një fotografi, Petritin, hajde sonte, masi nga gjujti këtë që të ka dhe tepër. Mirë njës jemi. Që ke fotografi, pishojmë 4 ushtarë, apo? Të ushtrisë qëllimtare tonës, edhe një djallë. Pa uniform, që ideali jeti. Po. Shka ke lypë aty puna, vitë sa mu bu veteran, a pse shkove? A, barëm të kisha mu bu veteran. Si e bo, debe. Se tu të bispiru dhe një herës, a je asi e veteran. Ja, si jam. E unë, a jo vas jam. Komni që je, besa. Hajtë, a talojme dhe herë mjekëll. So kam kujtojt, ma, a jo mas jam. A je asi e? Jo, si jam, definitivisht. Po më nëjnë, shtu ta je se në televizion për di që tanë thojmë jo, tanë thojmë jo. Për një ma, nuk jam, asë në televizion. Oke, ata është pjesa serioze. Pse je që aty Petrit? Kuro kjo vit? Kjo është 1999. Oke. Do më thonë nja 2-3 muaj para bombardimeve. Prej gushtit 98-ës dhere ditën e bombardimeve. Gati komponusi përkthys për... Shumicën e kohës kom përnu për BBC-n, për Radio BBC, po edhe për, dhe më thonë, media tjera, në qëtë rast jam të përnu për Danish Television, dhe më thonë për televizionin e Danimarkës. Danimarkës, po. Televizion nacional. Edhe qëtu jemi në Laush.
Laush. Drenic, po. Sa vjeçarje kom këto? Këto jem kom 21. 21 dhe 20 jetë mas luftës, se femnat zbën mi vetë e mora 41 i paske. Qa është? Zbën femnat asë mashqit, bësa se ashtë, se përna në kohën. Kështu që këtu kom qenë edhe me një djollë tjetër, qaj djollë tjetër në ka bo foton. Ska pas selfie atje, mësë ju ka bo ashimi selfie. Jo. Sa i bëjke, apë tu t'ja kesh një bërë, aji. Ku më se përmat dhe vekë. Po, Petrit, këtu, du më thonë, për televizionin, bëjshë e intervista me ushtarë tonë, apo shka? Unë e faktikisht për këthesha. Intervistat normali kanë kry tjetër kush. Detyra jo në konë, zyrtarisht fixer and translator. Du më thonë, për këthysë edhe, qka ka bu fixeri, i ka regulu intervistat, i ka gjithë njerëst lokacionet ku e tek me shku e qyshe, kamera, kam i kalu. Do më thonë, thjeshtë si një lej dhe u dhejtë si lokal, do më thonë, i gazetarve që vinën. Dhe kryesisht, na kemi raportu prej vendeve ku janë zhvillu luftime, vendeve ku kanë ndodhë masakra, ku kanë ndodhë vrasje, kështu që ka qenë bajegi punë eron. Do më thonë, me kalu konstant prej në përmjet punkteve të policisë, të milicisë të asaj kohë, në për provokime, shpesha dhe kërcënime të rona, mirë po. Për fillimisht dëshira për mi po ushtarë të UÇK-së, shumë e madhe. Do më thonë... Se s'ki besu, apo? Kërkur s'ki besu? Po, u do keqë, me besu, kjo unë veqja patanis me punu në, po thamë edhe njerë, në gusht të 98-tës. Po thamë në të kuptim që s'besojshim që pas ka shqiptar që ja këthim pushkëm. Në fillim shumë e vërtet, që ashtu u konë, po më ndej shok e shoqit mija, vetëm patë në fillu me punu me gazetar, edhe më tregojshin, shpjegojshin që ka poshojnë e tek poshojnë, dhe përfundimisht kisha qef vetë mi po me sytë e me dhe qështu filloj puna. E një pjesë e bukër e jetës jo të kjo? Pjesë e bukër po, pjesë e bukër në kuptimin që kom mujtë me konë dëshmitar i ngjarjeve cilat kanë ndodhë gjatë asaj kohë, nuk me morin teme nuk kom fort kujtimet bukëra. Prej kësaj kohë? Po, prej kësaj kohë, normal. Po, sot është krenari për ty, në siguri. Pa tjetër. Edhe atë kujtohet në i headlines, në i krye lajmë, qështë e kanë bëtë danesë, qështë e përshkryshin situatën? Danesë të patën bëtë në farë lej kombinimin mes luftimeve që u zhvilleshin, ose paracitjes u që kështë u zhvillime luftimeve që u bëshin kryesisht në rajonin e Drenicës. Mu në qatë rajon kryesisht më kara me jo në rajonit tjera. Edhe në labë besa, njëherë pas në qenë. Edhe e kanë bo edhe një story tjetër të e patë ndërlidh me neve, me bendin. Së do më thonë, Jericho Waltz është prej 97-ës. Po? Na atërveç jenë akonë aktiv me kongë si Destiny, si... Fanin shme për Don't Fuck With Albanians, This Is My Home, etjera, dhe ata dëshin me e po, me dhonë edhe një anë tjetër artistiket këtë kësaj nxarje. Edhe pa të mbo një loj të intervistës në podrëm të shpisë tame. Dhe më thonë që kjo është njona, saj përket televizionit danes, a këta tjertë kanë qenë, kërësish kanë raportu për nxarje se që pëndodhen, ma pak për luftime, ma shumë për... Masakrat. Për masakrat. Ma te për shatu kanë qenë të fokusumë, dhe më thonë të dokumentimi i viktimave të luftës. Pra e mërë në Jericho, pjollojmë edhe juve, shikusë nërë pak hapsirë, me hi pak me në Google me lezu që Jericho është një vend shumë i vjetër në Palestinë, në tokën realet Palestines. Masa në e lezoni aty shka, keni marë e mërën prej asaj, prej... Po, e kemi marrë, faktikisht nuk e kena marrë, nuk është që kemi pasë dituni për shtetin e Jerikos, një shokioni, Adrian Hasimia. Po? Në kalon, në gadhon e më në bendit. Mas ne e kemi kuptu që ka dënë me thonë Jeriko, që Jeriko është qyteti ma i vjetër në botë. Po?
ka 12.000 vjet qytet. Ka histori interesante, mi lezohet. Do më thonë, qyteti maj vjetër i cili në mënyrë të vazhdushme ka qeni i banum, edhe alo vazhdojnë këto gërmodhat e fortifikatës e qytetit me egzistu. Kështë që interesantë. Ajde një fotografi, është një fotografi një gazetes, një gazet, në spjegon Petriti shka është, ajo? Nëse, okej, cilë ndo që e ki ma gati se i kemi zgjithë 4-5... Hajde që kjo. Kjo është fotografi në... Që Petriti, për shkrun që aty, shka për shkrun? Për shkrun Shehit Adem Jashari Parkë. Po, Adem Jashari, ku o kjo? Kjo është në Stambëllë. Është një park... Për në spjegon shka është, Petrit? Po, është park që e mbon emnin e dëshmorit tonë Adem Jashorit në lagjën e cila është mas shumë të e banume për i shqiptarve dhe për i bëshnjakve. Në Stambol? Po, Bajram Pasha është një lagjë, di ka thujnë rrëth 1 milion shqiptarë. Shqiptarë? Në qatë mahot. A ki taku dhe kanë folë shqip mirë? Po, kom taku që shu. Se ti shetit aty, apo? Po. Kom taku njerës që... Gjonardh, për shemull, që një rast për të tregoj, në gjeltori më taku me prënari në gjeltorës, na i filloj me na full shqip, nese për shtypja e jemi e keqë që ja i ka orë që 20-30 vjetë ose dishka në Stambol. Kur him ma fillë me bisedujt, të kaj tjeni, tha, tretit Prishtinës, qëfarë në bjemi, tha, gashi, gashjan jemi, tha, që ti që sa vjetë i orë, tha, jo, tha, na jemi të 1912. A folë kështë shqipcionet e. Do më thonë e këshin rrujt gjuhën, do më thonë të pa prekme, dhe tha shushkini mri kështu me rrujt gjuhën, tha jemi të vendosën, kemi qenë të vendosën me një fshat në Anadol dikon. Komplet në Anadol. Komplet, dhe qashtu komplet banor të fshatët janë kënë shqiptar. Dhe tha nuk kemi përzinë martesa, tha tek tashun e tha i fundit. E në ftyra o daloke? Jo, ola. Që është shqiptara jo? Që jo shqiptare ki fjallin, po. Ne i kështë në humë, ne i santë të humë, abe. Se nga ka fjallë kërë. Petrit, e pëse shko dhe, a me sëra rruga për shku aty, mi blenja si, me të ranë tokë, ajo vazoja nga dora, se shpera, jo, a? Jo. E, për baksës, shpil të bjena ajo vazo, në tokë të bjena. Shpesh, o puna që në Stambol, ku tjetën duhet me pas njeri kujdesi do mëse njëja, se shqiptarë që shqia ka zanat me shajt, gjithë dhe 2-3 në fjallë. Shka ashtu shajshin? Po, vazhdo. Edhe, që është një rast kem në autobus, edhe folke një shokë jemi në telefon shqiptarë dhe aj, bajegi shumë shajke, thash, shujbe dhe se për që lëndar, jo për thasës, Në Turqi i janani. Po, dhe me s'ka Turqi, aty kresh shqiptarë. Jo, jo. Gjijet që pëfolim. Jo, se fatar shtë, për bashkë për kundra zi, për nejse. Edhe në moment fundit, kur patëm me zbritë në stacion, një qik, u që, tha, edhe në këthejnë shqip. A më falë, tha, bërë me kalue. Që, tha, shjara, dhe mësë. Që, edhe për thote... Edhe për thëtë, tha ata fëllëshin shqipë si unë e ti, ti se paske morë veshë, ka thonë a bërë me kalu, ti ke thonë vazhdo, me ty! Që sa ditë? Nuk e kuptova, nuk ma kapi shpetë, kështu si ty. Pate, papa. Qeqe, e nisja i. Do me tho, do me ho, masi jemi të gjua drejtë Shqipe, do me ho, ti je në Turkije, tu doktorue. Po, tu i njekë... Për shka e? Për arkitekturë. Për arkitekturë. Më thonë, bëhësh, kur e kryjnë? Kur e kryjnë, kismet. Po? Kamarjerë. Për normal. Se, ba. Po, pra. Zyrtarisht ishë i zhdosh me thonë doktor e arkitekturës, ku pëtio me. E dhe këtash, a ki përgati terenin para prakesh në cilin partit do mu kyqë për më... A halo. Valojnë aty qysh. Se për dyshe s'pullë është vi që në vizatov shtu mas shirët mi vizatu dillën në toke. Aty që të shi. Se për që pëhenë në punë ti, pa hi maspori në parti, të po thonë për me hi në punë, dush me hi maspori dhe ndër spori në parti. Ata të shtinë në punë. Që që shkeshaj në ratë punës? Kështu, me ne farë interviste para dëkoj, pa ta thonë që kur s'ko më konë antare asë një
Partije, ta që ke njësë buzbut, a? Ja, ku njësë buzbut. O, së metë, me kushë e kërë planë. Në sa ka në planë për Gjakov, ti kim... Jo, une, jo për bëja e gore, sa se kom njëtë bileas... Bile njona për arsyve që i pata paracito është pëse njerë si të futët në politikë, natyra e politikës është asesoj që duhet me fillu me bo kompromise. Qa ashtu? Shtu që ma mirë heqë mësë heja nejpore, na pas njetë mësë me bo kompromise. Mu ma te për më konvenant qëtu. Do më thonë një farloj që artisti e ka lirin e qenënit një opozit shumë ma e shnosh. Po, kur je për një ma? Po, kur je për një ma. Bravo! Që për shamull t'je ish lirë tash... e kemi vrejt për emisioneve, mund është lirësht me kritiku këndonë. Po, ti për stani. Stani. Edhe s'ki nevoj. Se me hitin parti për? Edhe ja dy javë, jo, kush, edhe ja dy javë garant nuk hin parti. Mas dy javëve hi, bëjnë e sa të dalapet. Qy me s'ka fartel deri, farë. Se besoj që e banat, pun t'i parë. Jo, ma që farë, kështë e pas i keset zezë, si në për autobuza, para partive. Se vjell një ati. Si ta që e të dua, komplet gjerikon. Faleminderit shumë. Se u tute. Po vla, po vla. Petrejt, hajde tash masi je në prak të doktoraturës, ose buz doktoraturës, që buza? Arkitektura në Kosovë. Urdha. Arkitektura kalzon edhe kulturën, apo të një vend i kalzon gjithë shka. E kini po që shikan bo këtu këtë. Te 100 vjetë betoni shkon tu forcu. Te 100 vjetë tu forcu. Do më thoni dhe ja 200 vjetë që tu lëmë shekeni të garantune. Edhe Merkeli marë. Situata, sidomos në qytetin e Prishtinës, është mos të me pashpresin në konditat e tashme. Po prapë se prapë, vonë, jëmë konë aktivë, e këmë publiku një shkrim në kohën ditore për kërështoj për këtë nevojë. Kjo është, a? Jo, së është kjo, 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 kjo është një artikull për 97-ës. Normal. Për mua ju shqiptarët jeni njëjtë si kur rëmët. Shka ki dosh me thonë? Tash këtë më në temë tjetër. Jo, kjo është një... A që ka pjesa poshtë është për ty? Që kjo është njëna prej fjallëve cilat jenë thonë në qatë letër në që pëshijet, ajo është një letër kërcnu se që në patë dërgu në shpe në 97-ën prej skinhecave, për nacistave të pëzharestit sërbidika. Po? Masë që patën... Në 97-ën a kemi pas një koncert në Ljubljonë. Okej. Edhe kemi dhonë atje një intervist për një revist të anarkistave të Evropës. Edhe në dërtjera e kanë publiku edhe tekstin e Kongës Don't Fuck With Albanians. Edhe këtë në ju ka ronë dur kjo fanzina. Tekstin, po, okej. Edhe patën shkryt një letër kërcnuse. Njona për fjallëve në dërtjera ka qenë edhe shkja për mua ju shqiptarët jeni njëjtë si kurse romet. Na më ndej patën më reagu me një shkrim, do më thonë, në kohë ditore të asaj kohë. A, do më thonë, ata këshë për ofendojnë edhe shqiptarët edhe romë, këshë për ofendojnë ata? Po, normal, kuptuat, se qasi pikpomja raciste kanë, edhe qasi forme nga kanë këshyre dhe neve, kuptuat, me racizm. Qasja, të pak, unë qërët ashti, mësë të generalizojmë, mirë po, të pak të në politika zyrtare e Serbisu kone t'ilë. Po, edhe pa vazhdanë edhe vazhdanë bile me kone t'ilë. Po, dhe? O të pa bota vishë? Po, pishe, pishe e s'pishe. Pishe, pishe, da pa në Kroaci? Në Kroaci? Në të petë, shënë qysh? Kja rrua? Qëra? Olimpiada, jo, po traktoriada. Ki po të ikë me traktora, kush për delipari? Po, dhe këtu kanë do dhe, njëti sen. Po, dhe traktoriada që uta, ja. Jo, olimpiada. I njëti sen. Mirë po, pak, apet sa apet, ti... Shtetit Sërbisë dhe politikat e soja ka shkinë Kosovës, apet janë shumë, do më thonë, prejonës Evropës shihin me shumë letësi. Ani, me një farforme për në tërheki neve vrejtjen, me një farforme, pa doshin e tyre neve si popull për në tërheki vrejtjen, që o bohi bashk, o... A ta mërë bëndje që i bohën shqiptarët bashk. Shqiptarët? Po. Sinqerit. Shqiptarët, shqiptarët, ta mënë po, bohën. Po thuj ku bi gjetë, në ka hup fija. Problem pak. Në ka hup fija, ma zisë arkitektura.
përbes. Po dhe, se kur pi projektojnë atë, përden e kanë përzi atë kontrastin simultan në këto që shqipsoni bazat projektimit, që aty kanë përzi. Neve të është spedim kush kuo dhe, okej, okay, me shpres, me shpres. Me shpres e shola jo, me shpres të thyrë. Që jo rasisht e kemi nëzirë kongën në ndërë prerë. Në ndërë prerë, po. Se është pikërisht që kjo thymja e shpresës cilën e kemi posë si shëshni para 20 vjetëve. Se ta shpo ndërlidhën temat që jemi të i fullë. Ska lidhë, shetit, okej. Jena të shetit në rejtën, 2019. Ka reprize, ka... Kështu që nuk ko që ajo që ka na kemi mendu, në më thonë. Si popull. Okej, okay, a me vazhdu me shpresu që më bu mirë, apo... Po s'kemi shorën... Ma dhe në Hungaria, shka pa thu ti si artist? Që njerë e ka një jetë në këtë botë, edhe nëse kushdo nuk e gjenë lumëturinë vetë, mrena venit vetë dhe... këshyrë me lyp ato jashta venit që ja mërë menet që mundet në pas një jetë matë mirë, definitivisht asë njënë për nesh nuk ka drejt mja muhu. Mja muhu, jetë të full për një shtetë normal, po na jemi abnormal. Ta shabë ta mërë menet që duhet Madein Hungaria, apo me najte me dëru dhe i sa të lodhen këta që nga kanë pru këtë gjendje. Qëndrimi jem të pakëtën është që që unë për veti për momentin jëmë të najtë kryesisht në Stambëll. Po. Mirë po nuk jëmë as pak i shkputën për Kosovës. Muna me thonë që 6 mui i kaloj atje, 6 mui i kaloj këtu. Këtu, okej. Okay. Edhe idealja për mu këshin dhere sa so halakëm forcë me vazhdu qështu. Me qenë se një pjesë e ma dhe jetës teme është e lidhur me Kosovën, me punën që e kom bo këtu, me karjerën që e kom dërtu këtu, me shëshnin, me familjen, me gjitha, edhe normal që nuk muna me u shkëput që ashtë letë, mirë po me thonë drejten për generatë, kër ishe generatë atë e reja, sidomos kër ishe fmit, edhe krasën, ose e analizën situatën në cilin momentalisht, kushtet në cilin momentalisht jetojmë, atër valojnë, shpesh menoj që ajë fëmi nuk e ka për bërgjë me nejtë këtu. Pak është fjallë e ronë, po, ronë për folë, po në të folë, duhet me folë. Kur e kime andën më këthy në Kosovë? Nesa, a ki jarë planin për Kosovë? Kalëzojë njerëzve që në Turqi jemi ardhimi të gjuru mision special për ty, e kemi bua dhe studion si atje në Kosovë, që e kina lonë në klanë, kalëzojë njerëzve. Ku të shkërën Stambol, për kërëzë? Ku të kërësh për Stambol i desë, qëtash qërën ty në Kemal Ataturk, Stambol, aeroport, që që thojnë Hava Sofa, i thojnë aeroportit Hava Sofa, aeroplanit. Aeroplanit. Aeroplanit Hava Sofa. Po. A i thojnë që ashtu një ma? Aeroplanit ta? Jo, më zdi që, për bëj hegare. Uçak. Qësh? Uçak. Uçak? Po. Uçak edhe me kajtë flutër alatë. Uçak hetë. Hajtë po. Foli Gjeriko drejt për drejt, Petriti faktikisht, ndrysh për ndrysh e thirë rust. Për shka rust, apë djetë, Petrit shkurt rust. Pa mujmë, ku apëja atë? A di, me sigur e ki përmenë në për intervjist. E ku përmenë atë të tibili. A po, a shak e thonë? Rust, Petrit. Në më kanë ngutë, si fmi, Gjakovorë të dhe ato. A po, a? Po, fa, normal, sa, kusht tjetër. Ju kom që mallin e një rustës të marmëllës. A po, original. Po, mu vëllë kështë të thosh, bëshaj thosh. Petrit, dhe pak këllam është kuqë atje, e din atje. Jo, shpiko malë njerë. Ha, okej, po, shpresë të thyrë. Ëndra të thyrë, kime thonë. Kërkim falë, jemi kërku në e kujë se mija falë, edhe i pytje djekës. Pytja djekës është, që shi thonë djekës tërqesht, a kim su tërqishtin? Po. Qyshe? Që e kalëzoj kë. Agjë ka? Agjë, agjë. Agjë? Agjë. Agjë. A di që i thojnë? A, për që ata spidojshim në vlavi vlavi, se djali vlavit, agjë dhe thirë speci djekës dhe bek. U kryo dhe kjo, e kuptu? A di që i thojnë specit fort djekës në Turqi? Specit fort djekës, budal agjë. Ja. Arnavut biberi. A, dhe më thonë.
Shqiptar, a? Shqiptar i djekst. E a thojnë, është të vërtet që thojnë për shembull turku i mirë shqiptar? E kupli Shqiptaria? Jo, se kumni qëto. Se pas nani. Kumni? Dhe me qa që dush më kohën i mirë, kur të bosh qa që i mirë shqiptarje? E vërtet, o, që kanë... kanë respekt për neve. Të pak të në fakultet, kur jam shku, më kanë prit me shumë respekt. Edhe... Po më vjen keq që duna mi tash me thonë publikisht to, unë në 2 vjetë këm jetu në Vjenë, po? Në 99-tës dhe në 2001-tën, dhe më thonë mas luftës dhe në 2001-tën, në tash më bëhën këne 3 vjetë. Dalimin kërë e bëjë është që fatkecisht në Evropë nuk në këshyrin me një me atë dozë të admirimit cilin neve në këshyrin për shambullë në Stambolë. Jo, vëllë, Rita Orën e Dua Lipën e këto pikëshyrin me dosë të atë mirimit. Rita Orën e këshyrin veç që përva punë punë, do më thonë, të rëndëm ta, nësë më i me thonë. Që përsham unë e këmë punu, këmë shqit bileta për koncertet Mozartit e të Strausit. Në Salto Peres, atë po? Në Vjenë. Po dhe në Vjenë. Okej. Edhe shpesh këmë... Ka posë rastë, përsham unë i kajtje, i Kosovës, Shqiptarja, po... Së për t'i dubin. E dalëke që e ki bo falca? E për. Mirë po. Ku shiko fojët për këtë punë, këto nuk e di. A kemi na fojët për shka këtë pislëqeve që i kemi buon në Evropë, si do mos kemi zonën e zi për kriminalitet, për punë të zeza, dhe nuk e kemi ndërtu në e fa reputacioni fërë të mirë në Evropë, soj për këtë kësaj punë. Po, kënë bojnë asisene dhe propaganda është e fuqish me armiku tonë, që qesha për bojnë shqiptarët, po edhe bojnë. Po dhe banë një sebep është aty. Po dhe, po dhe, po. Jo, fajti kemi na për gjdo gjë. Na mu paskun zëtë, nuk i këshim lënë. Për këdete e atje zare dhe këto dhe që atje ka pas shqiptarë që shtu kena mësun histori. Përdi që të dojrë atje li burë një është... Na në zari në akon që visorit pikeshet me njësë, e i këna pasëra të shku në koncert në Zvicër. Jemi nalë në zarë, po me sa di në zarës janë një kolonia... Arbanasi? Po, që kanë dalë prej Shkodrës, prej rethet Shkodrës... Arbanasi, kur të mënë këtë shqiptarë atje? Po. Edhe hotelin që kemi najtë bile, momentin që shku ma jo... Pronarja, në apriti me fjallët gjaku jonë, gjaku jonë. A po, a? Po. Që e shqiptarë të na onë, ta pishe? Pa, po. A dhënë Kosovën Shqipni, ka? Po, atje, po. Në Stambol, po. Ani të këni, po. Për veti, diqysh. Se kemi atë kurubën më mledhë, si bledhë që vijim i pru mjaltin, po e lojë mjashtë në përpem, ku të zojmë. A bledhë ashtë kërën e merë atje, bje mjaltin këtu. Na, marim tu, është përndojmë në përbot. Kolege, një shoqe e mja e Shqipnis, tha, Petri, tha, Shqiptarë, tha, janë shumë popull, jemi shumë popull inteligent. Shka mundësi, tha, shme konë popull inteligent, qërë që shi kemi punë. Po? Po, tha, kjo është nga që jemi të gjithë të zëndë, duke ja futur njëri tjetërit. Tha, shë një që është mire ki, ki është legjik, shë fëllke. Petri, përshkojmë që atje pikrym që ato adete, edhe mbyllim me kongën tjetër. Petri Qarkaqiu dhe Komplet Gjeriko. Petri, që që të ullu, fill hinën ondër të thyne, që që të ullu, Petri? Që të ullu? E ki kamerën, e vjedh pa kamerën, shihesh facje. A thu? Po, sa je i gotë? 1.72. E i shkurt? Qaq? Që, kamermani adhive, që shtu i del zi ajo mutu sa kadet. Gjeriko Petriti, Petrit! Falimderit për emocionet që na i solët me këto këngë të bukra, interesante dhe me zoë, me kreqë e artisti atja i të e një gitarën, e vishë se përbivi gitarën. Leonardi, kërkim falja, ondra, cilën të parën, dyjat, mas në edhe i pytje djekës që të shehis, dojmë me hypë njëllë. Okej. Po, fillojmë me kërkim falje, pras. Kërkim falje në fundë-fundë të është ma... Ma njërzore, ma fisnike, okej. Na bile e këna pas një për kongëve tonë atë para, quëtë më pastra.
Edhe konga kryhet me fjalët, më fal, më fal, më fal. Bile muna me të recitu nëse të... Hajde! Nëse të interesojnë. Qysh jo? Shkën kështu, dyrët e pendimit janë gjithmonë hapur. Unë do t'i kërkoj ato tek Zoti im me fytyrë të shtrirë për tokë. Lot në sy, ndoshta s'do të kem, por shpirti, shpirti do të më qojë se nuk e don këtë botë të rrejshme. Është shumë e zhurmshme, shumë e errët. Më fal, më fal, më fal. Bravo artist. E kuj kërkon falje? Okej, okay, kjo në Kongo është specifike, do më thonë, i kërkon falje Zotit. Oh. Po. Mirë po. Njeri kërkon falje Zotit për raportin mes ti dhe Zotit. Me qenë se si besimtar, kërkohet që para se me ardhë dita e gjykimit, me kërku falje njerëzve. Se njerëzit e lypin hakin e vetë në fund fundit. Kështu që Zotë i thotë ti, kur djem puna me njerëz, merru me ta, pe të në lypi hakin, jo pe me. Kështu që është mirë, sa jena, për shato është edhe si adet, sa është gjallë njeri, mu paslajis, që thojnë, mu halashtis, a kini fjallë? Po, mu halashtis me të tëndë, me thonë tëndëve. Kështu që unë e për shfrytëzoj rastin, masi që jemi në emision televiziv, edhe ka të bëj me publikun, atëherë një kërkim falje që vjen prej ndjenjës së përgjegjësisë ndaj publikut. Në momentin që njeri ka paraqitje publike, ka dhe përgjegjësi publike. Fjallë që i thot njerin publik, veprimet që i bënë në publik, ndikojnë. Po pra. Ndikojnë të njerës. Shumë për njerësve nuk e dinë, po antarët e bendit Jericho komplet, nuk është që edhe ndjenjë në të njëtën mënyrë, edhe mendojnë në të njëtën mënyrë. Shpesh mujnë me pasë për shtypjën që na jemi një... Një trupi vetëm, dhe do thonë? Jo, pa tjetër që si jemi një trupi vetëm. Jo, dukeni kështu, në sytë publikut. Në sytë publikut, dukemi si një trupi vetë, si të unisumë, po mbrana në është normal që ka shumë mendimet të ndryshme. Se, qëfar mendime ka, si ajo shoqe që të ka thonë Shqipni, a jo? Jo, tjetërës natyre, po ajo më varët nështë edhe prej momenteve për disponimit që shi kemi. Mirë po, përshtypja generali që njerëzit e kanë, prej kongëve tonë është që këta djemi në shumë patriota, për zonë, edhe e dojnë popullin në vetë shumë. Po ata nuk e dinë që në momentet caktume, për shamull, kur janë ana tu këthy për nëjë koncertit, në kërë dhe ajo rrugë zgatë me orë, kena momente që kur shpërthejmë në frustrim dhe i vetë popullit tonë, dhe i vetës tonë, të njëjë kënë posë. Edhe në kishit një në ato momente, qysh qaraveshën ma për shqiptarë, shumë njerës me siguri edhe kishin mujtë mu që ditë edhe mu shgënybile. Erën e funit kërë nisëm e bo Kongë, Leonardi Canhasi është Mitrovicali, po tipik gjakovarë, se këtë gjatë sarkastik shtë. Edhe kem të folë... Qaj me flokë, si të Gjemilit. Gitaristi. Edhe thash qëra din që po nisëm me inqizu kongë të tha... A, petë tha dojë me rajta. Edhe mu më boni shumë përshtypja din. Thash edhe shumë menova bile ma puna. Dhe kërë u bo ndër e prerë, bile shumë kemi pas dilema me qitë ndër e prerë, a me publiku, a mos me publiku, me qenë se jo teksti i kongës aqë shumë, sa poezia cilën e kemi marë prej Dritora Gollit, edhe videoklipi Loja që e ka bu Gjevdeti. Përfundimisht është një kongë e cila nuk jep shumë shpresë.
prandaj edhe quhet Under e Pres. Jericho deri tash ka qenë shumë i njoftën për ato që është mundu me i motivu njështë që është e njëtën ku është Sandy Booker me bu, mirë për nuk është edhe plëtsisht i vërtet. Edhe plëtsisht i vërtet. Me qenë se edhe edhe na vetë mërëna nesh ndodhë një falë lufte për motivim, për punë të matutjeshme. Kështu që ka mundësi që kongë të caktume, Bovaki dikën edhe e kanë shtyt për me punu këtu, po e kanë nalë për me dalë për Kosovës. Kove të funit na pishojmë që është shumë aktuale kjo tema e daljeve masive, dhe më thonë, në përendim kryesisht. E sa është e moralshme, sa është e pamoralshme, anë e teknik njëri, është plëtsisht e moralshme, është plëtsisht e drejt, njerëzit e kanë një jetë, edhe gjithë kush ka drejt me kërku lumëtërinë e vetë. Po, Petrit, vish problemi është pse pe ikin? Se nëse funksionën në regull shteti, ikë shko ka dush, po ti e tu ikë përshkak se së përmund është me hinë punë, sëpse u hinë punë a i papërgatit. Miro, gzim, miro, u hi a i që është i papërgatit, i pathirën për atë punë, veç se është në parti. Më thonë, arsye pse pe ikin, qëka për më pëngon? Qëre, në tash, nuk po hi a ne, okej, nuk për ija ne me qenë se jemi të full për pe kanë vështrimit tonë. Po. Mirë po që kam me të mu bëshë për këtuit, është një, dhe me thonë, kjo është një kërkim falje i mos sinceritetit të pëllot të Gjerikos karshi publiku të vetë. Soj për këtë kësaj punë, me qenë se edhe ne i kemi vetë dilema tona dhe ve i kemi vetë dyshime tona, nuk kemi, do më thonë, një bendit cilë është plëtsisht jetën me idealet e një patriotit vërtet. Kuptova? Kush dhe që, kush dhe që ja kam sy, mi gjetë, dika, një jetë matë mirë? Ma madha është që kja që përthu kërkoj falje për mos sinceritetin tonë, se që do gjë. Kështu që publikut ka dëgju me vëmendje, edhe unë e si shikus të kësha që mund qita. Që tha, më skritoni, na që jemi kajt qilibarë që thot poplis, dhe ne kemi të lashët tona, mena, edhe i ka thonë, apet dojmë rajt. Mirë po, porosi janë fund, a i Einsteini ka porosi për kajt botën, e për veti qara pas ka veshkur. Po këshirë që farë efekti për bënë? Lufta, beteja vazhdën. Po pra. Kuptohet, jënë batinsat dhe zbatinsat. Na normal që do të mundohëme me vazhdu punën tonë. Për mu ki folë shumë bukur. Mirë po, e vërtet është kësësoj që... Klumë të goja. Po shumë bardhe zeke këtë farmabit. Ama tash këto, këtë ondrën tonë e bërbla. Mu shëm i gjithë qëtu nej letër se u bërë në bërbat. Edhe stofi hutu të të ngubi, ma ma nej letër se marova t'ja pishë shka marova këtu. Vazhdo t'ja ondrën. Ondra, po ondra dhe lidhët me këtë punë. Ha, i gjitha. Vazhdo. Ondra dhe lidhët me temën që e patëm. Vazhët e funit të poezis të dritëros, janë ne ndërënim një vdekje me të mirë. Duke vdekur fityra tona të shifnim në piken e vesës, dhe më thonë, shumë me rëndësi kjo pjesa, ne ndërënim një vdekje më të mirë, si duke taj ka folë për gjithë shqiptarët. Dritora Gulli i ka pas gjithë, ka prekron. Edhe ajo po qarit është Dritora Gulli. Ato se... Qe përmanën? Po. Vaso janë nga dura se që më rëndë, Dritora Gulli, psa pa ta mishkruhune? Ondraj, une e thyme, më janë të shumë ta. Na maherët e knuëm kongën për sukin. Pa. Do më thonët e shpjegova sa e ronë ka qenë për neve, sa rëndë e kemi përjetu.
Alo, ma aron bot kur dy shok shumë të ngusht kanë pas edhe tepër ondra për të ardhmen të cilat kanë me bo bashkë. Në më thonë për shetitjet në të ardhmen që kemi me bo. Bile, përësia ati e funit që e ka dërzu në, në Viber, në pjesën ku jemi të katërt antarët e bendit të komunikojshim. Tha djemë të këshur një që ka kom gjithë një fotografi. Në fotografi ishin faturat prej uthimit ton, prej koncerteve ton atë funit që i patëm në për Evropë. Edhe tha, a thu, a na bot edhe njëherë me dalë me Jarana në për Evropë. Pa. Edhe me njëherë mas 5 minutave, shumë njërë të, shumë e qëditshme ka qenë kjo, e morëm lojmin që Suadi ka ndrujet. Kështu që kjo pun është një ondër e thyme, një ondër e madhe e thyme për neve. Po më vjen mirë që sa duke doja patëm rastin që si më do këtë tema e këti emisioni edhe ajo me shka komu majtë mend kjo emision është pikërisht një lej dedikimit për Suadin edhe për më vjen shumë mirë që më rrim këta me bu. Të pakten me qenë të vetëdijshëm, sidomos familja e ngushtë, familja e ngushtë e Sukit, prindët e ti, gruaja me fëmijët, vllaznit edhe shokët që na për asnjë moment nuk e kemi harruar. Edhe është një person që deri në fund të jetës ka me konë shumë i rëndësishëm për neve. E mërë, Petri. Pyetja nëllë, s'kina me ju piqë, duhet të bëtë direkt për mi shkurtu emisionin. Okay. Edhe mi përfundu me konë. Petrit, a ke qenë do njëherë në lidhje? A ke punu në posta? Jo, mërë. Petrit, a ke qenë do njëherë në lidhje me ndonjë njëri me famë? Ndonjë njëri, që në në Gjakov njëri, ku thujë, apo është njëri vëqë mashkëllë. Po da? Një njëri dhe një njëre. Këtu pas kënë shku një njëri me famë. Më thonë, a e ko në herë në lidhje, po më siguri lidhje... Qërë? Lidhje kështu, mi lidhë putë ata, qëfarë... Se s'pi kuptoj, e ka në shkru. Definitivisht, jo njëre dhe me kë njëri, jo. Du më thonë... Qasi njëri, Gjakovës që shpëthu ti në Gjakovë që thojnë. Njëri, lo, a ki po në herë njëri. Atëherë, pyetja sakt do të duhet të jetë, a keni qenë do njëherë, që shkema është në lidhje me do një femër me famë? Ndro temën njëri. Ndro temën, natën e mirë, shko bënë muzikë, pra. Që ashtu masë mirë. Jericho, Petrit, tu e mbyllim, me kongën e ju e mbyllim, unë ju falendoj shumë. Edhe bisedën e ka bo si poet, se kjo është poetën veti. Po, se që ashtu folën dhe kongë t'i kanë, edhe bisedën falinderit shumë. Që një SMS për një qike së famë shme. E kumë shëllë. Apo, e? Se shkruvja të ex. Kujtova që mi pi këta ex, apë dit. E, ma vonë, mas... Petritit, unë apet dajnë s'kenë se unë e punoj këtu në oksigen, s'dija atë didi. Natër i mirë, Gjeriko! We'll be right back.
qëtë shkull mja shumë i lua.